Përshëndetje, sot do t'ju jap një ide për një mesvak të shëndetshëm për fëmijët, por pse jo edhe për të rriturit. Kam thekur një fatbook dhe do ta bëjmë me pak gjalp. E lyem me gjalp. Edhe do t'i hesi për pak djath të grirë parmigiano. Dhe alternativa e dytë do të jetë gjysmë piadine, të cilën e kemi kaluar për 2-3 minuta në tigan, me pak kripë. Do t'i pikoj vaj ulliri. Dhe pak rigon. I vendosim njëra sipër tjetrës, njëra mbi tjetrën dhe do ta ndaj edhe një herë në dysh për ta bërë më komode. Dhe nga një frut. Dhe ja ku i kemi gati. Një mesvakt i shëndetshëm, i shpejt për fëmijët. Ju bëftë mirë.